të nderuar shikues, jemi takuar sërish në emisionin Në Fokus, si çdo javë tjetër edhe këtë të hënë jemi këtu për një temë shëndetësore ku sonte të ftuare kam doktor Latif Hafazi. Doktor, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Të nderuar shikues, tema e cila kemi përgjedhur për sonte ka të bëjë kryesisht me shëndetin oral, me shëndetin e dhëmbëve. Pra, edhe doktor Latifi sonte do të na shpjegojë gjithçka të cilat na interesojnë në lidhje me këtë temë. Doktor, mund ta nisim fillimisht pasi që në shtëpinë e shëndetit në Preshev tashmë ekziston shërbimi i stomatologjisë. Mund të na tregoni pak për historikun e këtij shërbimi, si ka filluar në fillim dhe cilat si ka qenë pastaj ecuria në këtë shërbim dhe cilat ndoshta kanë qenë sfidat më të mëdha? Faleminderit. Pikë së pari, përshëndetje për të gjithë televizionistët e shikuesit e televizionit Aldi. Në shërbimin e stomatologjisë në shtëpinë e shëndetit në Preshev ekzistojnë, punojnë 28 punëtorë, prej tyre 12 janë stomatolog, duke përfshirë qendrën, domethënë në shtëpinë e shëndetit, dhe 3 ordinanca të cilët gjenden në teren, ne i quajmë teren. Përkatësisht ato e mbulojnë në shkollën fillore Ibrahim Kilmendi në Preshev, shkollën e mesme teknike dhe atë gjimnazin Skënderbeu, ordinancët të cilën punojnë, dhe ordinancës stomatologjike cilë punojnë në ambulantën e fshatit Miratovcë. Në këtë shërbim ka kuadrat të larta profesionale, duke përfshirë lëmitë të caktuara nga preventiva e fëmijëve, dhe më dhënë, pedodontët, 3 pedodonta, kemi 2 ortodonta, specialistët ortodoncistë të cilët miren me lëmit e caktuara, dhe stomatolog tjerë punojnë me lëmit përkatëse, duke përfshirë të rriturit, që e konsiderojnë prej moshës 18 vjeçare e tutje, dhe të deri sa është gjallë njeriu. Në këtë shërbim punohet në dy ndrime, punohet ndrimi i parë prej orës 7:30 minuta deri në orën 14:00, kurse ndrimi i dytë punon prej orës 13 deri në orën 19:30 minuta. Në këtë shërbim ekzistojnë aparatura të thënë 90% të reja, duke i falënderuar drejtorisë përkatëse që kanë qenë, por edhe tashëm, ka karrika stomatologjike të reja, ka mjete dhe qëndrojmë me material stomatologjik për mbushjen ose për shërbime stomatologjike që afrojmë. Unë të them të mjaftu shumë, sepse ekziston fondi posaçëm për shërbimin ton, të cilët ne i kemi klinikat, një është në Subotic dhe tjetra është në Nish, që bëjmë porosin për materialin dhe ato janë shumë korrekt në dërgimin e tyre në shërbimin ton. A i ka pasë të shërbimi stomatologjisë gjithmonë të gjitha këto aparatura dhe a ka qenë gjithmonë e pajisur me stafin adekuat? Jo, une që 15 vite, 16 vite punoj në këtë shërbim të stomatologjisë, kur kam filluar atje kanë qenë kushtet më të vështira, kanë qenë karrikët më të vjetra, mjetet kanë qenë më të vjetra, mirë po, ko pas kohe, janë ble shumë mjetet të cilët janë aty dhe shërbejnë mjaft mirë për shërbimet të cilët i afrojmë një qytetari të komunës tonë. Jo, përmendet edhe numrin e stafit i cilin e posedon shërbimi i stomatologjisë. A është mjaftueshëm ky staf për të përballuar të gjitha kërkesat të cilat vijnë nga qytetarët apo nga popullata e komunës së Preshevës? Shërbimi i stomatologjisë në kuadër të shërbimit të shëndetit Preshevës ka kuadra, i gjenden gjithë kuadrat me posedim të protetikës të cilin e kanë marrë komuna e Vrajës, e kanë dedikuar në Bujanovcë, dhe kirurgjinë orale të cilën e kanë larguar nga Preshevë dhe e kanë dërguar në komunën e Vrojës. Shërbime të tjera përkatëse do të duke i përfshirë specialistët e preventivës së fëmijëve, të cilën ata mirën me kuadrat të fëmijëve, duke i përfshirë prej moshës 1 vjeçare, janë të ndarë deri në moshën parashkollore 6 vjeçare. Mandej kuadri i qetër i preventivës e ashtu quajtur të preventivës së fëmijëve, duke përfshirë prej moshës 7 vjeçare deri në moshën 18 vjeçare. Këta specialista, domethënë preventivës së fëmijëve, mirën me ashtu quajtur nxënësa, nxënësa të cilët gjenden nëpër fshatra dhe në qendrën e shkollës së mesme teknike dhe gjimnazin Skënderbeu. Mbi moshën 14-18 vjeçare deri në moshën e shtyrat pleqnisë,
llogaritën si të rritur. Ekzistojnë, punojmë dy stomatologë të cilët jemi dedikuar për këtyn moshave, prej moshës 18 deri në moshën e shtyer. Kuadra tjera që përmendet edhe ju, në mungojnë protetika, ka qenë po është larguar nga komuna e Përshevës për shkaqe pa njohura, dinë shkaqet po ende janë cekura, dhe kuadra e kirurgjisë orale ka qenë gjithë problematike për komunën tonë, sepse janë kërkesat janë zakonisht moja, sepse janë problemet përditshme të popullatës, të cilin i përfshin kjo lëmi. Sepse për një rast të tillë, pacienti detyrohet të brellë qyteteve tjera, të shkojë në Vraj, ose ndaj edhe Vranja i dedikon në komune tjera, si është Mishi, Bagradi e tjerë. Edhe pse janë mundësit që këto shërbime mund të kryen edhe këto, mirë po për shkaqe kërkesave të shumta që i kemi bërë qendrës së Vrajës, po edhe ministrisë kanë thënë se për shkak numrit të madh të vogël të banorëve të cilën e posedon komuna e Përshevës, një lëmi e tillë, një specializim i tillë nuk i përthakon, nuk i përfshin të gjitha ato, prandaj për momentin jemi me mangur këtë shërbimi. Faleminderit. Doktor, mund të na flisni pak në lidhje me shërbimin i cili bëhet, ju e përmendët që ekziston shërbimi për fëmijët. A mund të na flisni pak më shumë në lidhje me organizimin e kësaj pune? Faleminderit. Pikë së pari, kjo ka fillimisht prej moshës një vjeçare, është një hallk zinxhirore në mes shërbimit të pediatrisë dhe stomatologjisë. Fëmijët një vjeçar lajmëron në shërbimin e pediatrisë, kurse pediatrët i dedikojnë te na. Sepse një gjë e tillë fillon veç me ecurinë e punës së fëmijëve një vjeçar, aty në shërbimin tonë bërt hapja e kartonit, bëhet një kontroll rutinore e pacientit, shiqohet mos ka ndonjë anomali e lindur apo e fituar gjatë asaj moshe, dhe presit që të hapet kartoni stomatologjisë të cilën e posedon çdo fëmijë, çdo pacient, mas andaj përcillet rastet e tilla. Ky rast shkon deri në moshën 6 vjeçare, të cilën është doktoresha Ryve dedikuar për këtë lëmi. Gjatë kësaj moshe tregova bëhet kontrollimi i përgjithsisht i kavitetit oral të fëmijëve, dhe gjatë këtyre moshave caktohen koha dhe mosha e tyre që të bëhet edhe fluorizimi i fëmijëve. Fluorizimi i fëmijëve është i domosdoshëm, sepse me të mund të bëhet mbrojtja e dhëmbëve nga shkaktarët të ndryshëm të cilët e shkaktojnë prishjen e tyre. Prej këtyre moshave do të thotë mosha parashkollore, ne e quajmë 1 vjeçare deri në 6 vjeçare. Prej moshës 7 vjeçare deri në moshën 18 vjeçare llogaritën si fëmijë shkollor. Do të thotë shkollën fillore dhe gjimnazi. Ktu duhet cekur se në çdo vit nga muaji tetor deri në muajin nëntor, fund nëntorit, bëjmë të përgjitha shkollat e komunës tonë kontrollime sistematike. Kontrollime sistematike përfshin shkollat paralelet, klasët e para, klasët e treta dhe klasët e pesta dhe qëtata, shkollës filore. Shkollën e mesme, dhe më dhënë, përfshin viti par edhe i tret. Kjo është shumë e rëndësi, sepse aty bëhet një kontrollim sistematik i gjithë nxënësve, i gjithë si cilin nxënë veç-veç, dhe shënohet në kartonin e cilë është skema speciale e caktuar se çka duhet mbushur, çka duhet larguar, shifët me një farë pasqyre, një kontrollimi përgjithshëm i gjithë kavitetit oral të fëmijëve. Kur të bëhet kontrollimi sistematik, kjo është çdo vit ne këtë e bëjmë, është obligative, e mas andaj shiqohen fëmijët ose nxënësit çka duhet punuar. I dedikojmë që të vinë në shtëpinë e shëndetit, të bëhet çka ka nevojë, mbushje dhëmbëve, largimi, edhe pjesa ortodontike, e ortodoncisë. Kjo ka të bëjë me anomalitë e radhicës dhëmbëve në kavitetin oral. Kur dalin dhëmbët jashtë harkut, edhe fëmia ose nxënësi ka dëshirë që t'i kenë më drejt, atëherë përfshin moshën prej 7 deri në moshën 18 vjeçare, ortodoncia është e quajtura
mobile. Mobile është ndonë aparatet mobile të cilët e kryjnë një funksion jashtëzakonisht të mirë për futjen e dhëmbëve në radhicën e dhëmbëve në harkun dental që të jetë më estetike në të ardhmen. Kjo është me një farë forme kontrollimi sistematik të cilët i bëjmë të gjithë nxënësve të shkollave fillore edhe gjimnazit Skënderbeu, shkollës së mesme teknike, duke mos harruar edhe medresen e qytetit, të cilën edhe ata hinë në këtë kuadër, sepse janë pjesë e kësaj pjese të qytetit. Doktor, jo përmendët fluorizimin, i cili përdoret si një metodë normal për të mbajtur higjienën e gojës dhe për parandaluar sëmundjet të dhëmbëve. A keni hasur ndonjëherë në problematika ose ndonjë mos pranim nga ana prindërve që mos ta bëjnë apo janë gjithë të gjithë e aplikojnë këtë tek fëmijët e tyre, janë do më thënë të regull të kashe këtyre kontroleve? Po tash, vite, po vedisohet populata, falënderit, për shkak të arsimimit lartë, ka pas më herët që nuk jem paraqit, ose për shkak hajde një pengesë shumë të male, në një dhimbje shumë të male, qoftë të fëmijëve dhe të rriturve, mirë po tash, kohën e fundit, me hapjen e kartonit tregova një vjeçar, prap i jepet këshilla, i jepet motivime prindrit për fëmijën që fëmijët e tyre të binë, sepse është shumë e nevojshme, shumë e domosdoshme, shumë e shëndetshme në gjatë asaj kohe edhe në të ardhmen. Besoj edhe po shoh edhe jemi tu pa shumë mirë që puna është tu ecë shumë me hapat mirë, vinë pat prindrit me fëmijë deri në moshën 6 vjeçare, po edhe më gjatë moshës, për shkak sepse është në të mirë tyre, sepse fluorizimi, po them është individual, fluorizimi tash bëhet me pasta të caktuara, me fluorogel, lyen dhëmbët, mbrohen nga shkaktarët të cilët janë të shumë, po edhe një shkaktar kryesor është në bakterit të cilët gjindin kavitetin oral, dhe mbron dhëmbët sa do kurdo nga mos prishja atyre, apo mos prishja strukturës më të fortë të dhëmbit të cilët të quajtë të zmalt. Kjo është me një hapë shumë të malë, ne jemi të knaqër, po besoj që është mos tem jemi duhet vazhduar edhe më tutje, po se dhe kurdo në bas të kalumës të ashimi shumë më pozitive. Doktor, një problematik cilën unë kam vërë është e fëmijët dhe përdorimi ushqimeve, që nuk ushqien zakonisht me ushqime të shëndeshme, përdorin ushqime ndoshta me shumë karbohidrate, apo të cilat ndikojnë edhe në prishjen e dhëmbëve. Si e shihni ju këtë gjë, ose mos është ndoshta një stil jo i mirë i shëndetshëm për ushqyerjen e fëmijëve, sepse shumë fëmijë ka që i kanë dhëmbët e prishur që janë më shumë të vogël? Po, zakonisht një ndër shkaktarët kryesorë të cilën jenë deri të prishja dhëmve, është edhe ushqimi, zitojnë faktor shumë e etiologjik, do më trashëgimi, ushqimi, raca, gjinja, higjena orale, gojës, mënyra pastrimit dhëmve, edhe faktor të shumë të cilët ndikojnë në prishjen e strukturës e dhëmve. Te fëmijët e vegjel, egziston, duhet preferuar që të hajnë ushqime sa më të shëndetshme, të hajnë në qumsht, të hajnë gjath, të cilët ushqime të cilën përbajnë kalorit mjaftushme edhe domosdoshme në mënyrë që sa do pak të mbrohet një shkaktar të cilët jenë deri te dëmtimi i dhëmbëve. Metoda qëtër është edhe domosdoshme higjienë ose një vesilindri fëmijëve, cuclat, memat. Ekzistojnë ato, janë disa shumë të forta, pra ndaj duhet pasur kujdes në nëna tona, sepse një meme ose një cucël e fort në kavitetin oral e deformon sa do kurdo, është një anomali e fituar e nofëllës që në të ardhmen ka me pas pasoja më të mëdha, të cilën do të ketë një vështirësi jashtëzakonisht male derisa të kthehet në gjendjen që ne ka qenë më parë. Ves qëtër është edhe lapsi, fëmijët ose nxënësit, më i lapsi në gojë, edhe kanë shprehje si ves i fituar, të cilën janë një pasojë e zakonisht është e çuditshme, mase ne kur të paraqitet në moshat më vonë, shihet se ka përdoraj qoftë një meme të fortë ose ndonjë mjet
në zakonisht lapsin, gjatë kohës, gjatë stresit, kanë stres mos zgjidhje të detyrave, diçka stres mos i plotësimit disa kritere ose kushteve të cilin kanë kërkuar, edhe kalon një pasojë zakonisht jo të kandshme të cilat në të ardhmen krijojnë vështirësi për të kthyer në gjendjen të cilën është e dëshirueshme për pacientin. Këto janë disa parametra ose disa kushte të cilën e parashtrytyqen lidhur me gjendjen e ushqimit. Një gjendje e tillë duhet të bëhet edhe mbulimi i fisurave, ne i quajmë, të dhëmbët e përhershëm. Zakonisht këtu bëhet mbulimi i fisurave që të mbrohen dhëmbët nga shkaktarët e prishjes. Kjo bëhet te ne, sidomos dhëmbët e përhershëm, po edhe qumshtit, nëse donë më mbrojt deri në atë moshën sa të vjen deri te ndrimi i dhëmbëve, në mënyrë që dhe të ardhmen pasojat të jenë sa më të vogla, që pacientit të jetë i knaqur, edhe një punë e shërbimit në cilën të afrohet të jetë sa më profesionale. Doktor, ju e përmendët që në moshën një vjeçare fillojnë kontrollimet e rregullta për fëmijët dhe këtu e përmendët edhe anomalitë. A ka ndodhur ndonjëherë në komunë të Preshevës që të vrejnë raste të cilat fëmijët kanë lindur me anomali të lindura? Po, ka raste. Komunën tonë pasi që jemi një komunë jo shumë e male, po ka dhe raste me anomali të lindura. Shembull na quajmë helioshizis, kur vjen lind fëmia me çarje buzës, ose heliopalatoshizis, me qarjet buzës edhe mishit ose palatumit, po ka edhe ku lindet heliognatiopalatoshizis, të lindin me qarje njënësore, unilaterale, ose bilaterale, dyansore. Këto zakonisht janë raste të rralla, mirë po ka pas raste, këto zakonisht kontrolohen të na, mande i dedikohen në përklinika, cilën marim pjesë reportet në rëshpe pediatria, marim pjesë kirurgia maksilofaciale, e pacientin këtë rast duhet të nështrohet disa operacionave të kjo anomali, që për përmendi që nuk është e letë për pacientin, mirë po është fati. Kjo zakonisht ndodhë gjatë shtatzanis, gjatë formimit të organeve, ekziston mos migrimi i qelizave endodermale, gjatë zhvillimit të embriogenezës, 3 muajt e parë. Kjo një është një anomali se do kurdosh prekse, po tash avancimi i stomatologjisë dhe kirurgjisë maksilofaciale, po edhe orale, ka arrit që të zbutet kjo 90% raste, faktikisht mos të vrejet gjatë intervenimeve të cënët i bët një intervenim, 2 apo 3 apo sa është e nevojshme. Ka edhe anomali tjera, anomalia do më dhënë, mund me logaritës anomali numëri tepër i dhëmve, numëri mangur i dhëmve, faktorë të ndryshëm të qertë të cilën ndikojnë, mirë po në komunën tonë ka anomali po edhe jo aq sa. Nuk janë aq shumë të theksuar. Evidente, se vrejan aty, një rast që vrejet mas andej në mlidhemi si kolegë, si kolegium, si shërbim, e shohim atë rast, diskutojmë, e këshillojmë, e motivojmë dhe e dërgojmë më të tje për shkak të gjendjes me të cilën ndihemi. Doktor, tek shëndeti oral, tek nxënësit e shkollave, duke marrë këtu nxënësit e shkollave të mesme, cilët ndoshta janë ato veset me të këqija të nxënësve të cilët mund të sjellin edhe tek problemet shëndetësore, dhe pastaj cilat janë ato edhe problemet shëndetësore më të theksuara, më të shpeshta që vrehen? Po zakonisht, tregova kontrollime sistematike dhe zërën bëhen të shkollet e mesme, viti i parë dhe i tretë, shihen aty si ka prishje të mbe, do të thotë aty vrejat çdo pacient, çdo nxënës, për shkak nuk janë edhe shumë vjetër, po gjendjes për të cilën janë moshën. I dedikojmë zakonisht, shohim që ka nxënës me prishje dhëmve, ne i quajmë karies. Kariesi është një smundje e dhëmbit, prishja strukturës më të fortë të dhëmbit ne i quajmë zmalt. Dhëmbi përbëhet prej shtresave zmaltit, cementi dentinës, që logaritën pjesë të fortë atë dëmbit, dhe pjesa e butë që quhet pulpa, apo në popullore nervi dëmbit. Zakonisht e karjesët, shifët ka karjesët si përfasore, edhe i lusim zonësët, ose gjithë pacienti që të vinë që të shërohet dëmbit më mirë, më herët, edhe më kualitativ. Ka raste, ka të shumëta, atyre i preferojmë që të mbajt higjiene orale e gojës, që të bëhet shërimi i gjithë dhëmbëve, sepse është për të mirën e tyre,
për të mirën e shëndetit të tyre dhe një punë që të paraqiten sa më herët do të jetë më efikase, më e mirë dhe më profesionale. Ka raste të shumta që kemi dedikuar dhe kemi parë, edhe kanë filluar që të vinë, sepse në po të flas për nxënësit e shkollave fillore paraqiten tek ne në qendrën e shërbimit të stomatologjisë, sepse janë me mjek të caktuar, me mjek faktikisht edhe të zgjedhur. Kurse gjimnazi Skënderbeu dhe shkolla mesme teknikës e kanë klinikën ose ambulantën stomatologjike aty mrenda në objekt. Aty caktohen pacientët ose nxënësit, i caktohet edhe një termen sepse kur duhet të vi të bëhet qërimi dhëmve dhe problemet tjera shëndetsore në kavitetin oral të cilin e kanë. Unë e shoh që është një përparim jashtëzakonisht i madh si nxënësve, po edhe kuadrin të cilin punon aty, sepse është kuadër mjeku, stomatologu me motër, edhe kanë aparaturë të re, kanë material për mbushjen edhe pjesë të tjera të cilin neuitët një mjekut kanë të mjaftueshëm. Ne jemi të kënaqur me punën që bëjnë dhe organizimin të cilin ekziston në ato vende. Doktor, keni bërë ju ndonjë analizë shoh për shembull për të përcaktuar faktorët të cilët kanë ndikuar tek nxënësit që të paraqiten deri tek këto probleme shëndetësore, ndoshta kjo nga stili i jetesës që e bëjnë nxënësit ose nga higjiena e pakët, çfarë keni vrejtur ju më shumë, ndoshta cilët faktorë i keni vrejtur që i kanë sjellur më shumë këto problematika, duke u bazuar këtu tek ne në komunën e Preshevës, duke marrë parasysh edhe ndërgjegjësimin që e kemi për kujdesin shëndetësor dhe kështu. Po, faktikisht me uljen e pacientit apo të nxënësit në karrikën stomatologjike dhe në inspekcion apo në kontrollimin e parë, ne i shohim kush e ma higjienën orale të gojës, kush i pastron dhomë të mirë, kush i mban dhomë të mirë, sepse ekzistojnë disa nga pritesa, disa nga trashëgimi që ne posedojmë prej familjes, ose nga mos kujdesja e higjienës orale të gojës. Ka raste që shumë ka në të mosh, ka të dhëmë të nëzero shumë, ka dhëmë të prishur, ka dhëmë që vetë se e manë kavitetin oralës nuk krymë kur farë funksione a i dhëmë i përshkak kohës që në kalonë pa e rëgulluat pjesë ose atë dhëmë. Pra ndaj ne japëm i këshila dhe i shojmë. Këshilët e tona janë gjithmonta, si duhet bërë pastrimi dhëmëve, kur duhet bërë pastrimi dhëmëve, çka duhet preferuar dhe çka duhet ndërmarrin masa për mos sa do pak të ndalet ose të zbutet prishja e dhëmve, do dhët faktorët të ndryshëm. Tash, me ligjëratët të cilët i majmë në për nxënësve dhe gjdo motivim të cilët i bëjmë, i apim këshila të bëhet pastrimi dhëmve me pasta të lojlojshme, tash ki në trek pasta të shumëta, po ki edhe pasta kualitative që janë të kapshme për blerjen e nxënësit. Faktor tjetër që është shumë e rëndësi në mbajtjen e higjienës orale të gojës edhe është edhe format e brushave. A ka brusha në trek të shumëta, ka brusha me fije sintetike të buta, pak më të forta dhe të forta. Mirë po, aty duhet preferuar që çdo nxënës të jepet një këshill ta përdore një brush që si në është e përshtachme për kavitetin e gojës. Sepse një metod jo adekuate e pastrimit dhëmve, shkakton një ritem gingivës, në jetën të mishin dhëmve, edhe shpesh paracitit pacientit të pukom gjakderdje gjatë larjes dhëmve. Kjo është një ndër faktorët, se ka faktor mungese vitamineve në organizëm, mungese vitaminës B12, jo higjiena orale mjaftueshme, metoda e pastrimit ose larjes dhëmve, sepse duhet pasur kujdes si duhet bërë pastrimi dhëmve, edhe sa duhet të zgjas. Çfarë metoda duhet bërë barqja e brushës, do të thotë në pjesën e përparme ose në incizivat qendrore dhe lateral dhe kanenat, pastrimi dhëmve duhet të bëhet me brushë në mënyrë vertikale. Për shkak fijeve të cilën ne posedojmë brenda dentina dhe smalti,
metodat vertikale, kurse brenda anëve duhet bërë metodat kombinume, vertikale dhe horizontale, po mirë është se gjysma e brushës, të cilën është mjaftueshme, të bëhet edhe pjesa e brendshme e lëmbe. Duhet përshtatur brushën, do të sa të jetë e fort, ose sa është e përshtatshme për pjesën e tyre. Sepse një metodë jo e mirë e larës dhëmve, shakton irritimin e mishit, shpesh të paraqiten pacientët kanë probleme me mish dhëmve, kjo ka qenë një ndër shkaktarët të cilët mos aplikimi adekuat i brushës së dhëmve. Kjo është një metodë shumë e mirë dhe preferohet çdo herë, do në basë ngrënjës ushqimit, të bëhet pastrimi i dhëmve edhe ato me kozgjatje 3-5 minuta. Sepse është e mjaftueshme, depërton brusha lloj-lloj. Po kjo është një, kur ta mendosh një kozgjatje duket e gjatë, mirë po është adekuate dhe vërtetume në basë rregullatës. Doktor, sa shpesh preferohet brenda ditës që të pastrojnë dhëmbët? Brenda ditës preferohet të pastrohet çdo herë mbas ngrënjes së ushqimit. Për shembull, ha diçka, ushqimi normal 2 herë, dikush ha 3 herë, duhet në mënyrë adekuate të bëhet pastrimi tregove me brusha caktuar. Tash ka brusha të mjaftueshme, në treg janë të lira, ka pasta të mjaftueshme, të cilët janë mjaft të shëndetshme për pastrimin e dhëmbëve. Po edhe në brenda kohës, nëse edhe hëndë një qëkulladë, ose dhe një ushqim qëtër dhe njësin, edhe atër është e mirë me bu pastrimi dhe me. Sepse, gjithë herë që e bërë pastrimi dhe me, mos me ndo që i dëmtohën dhe me. Ajo është, nuk existon, ajo. Nuk dëmtohët asë njerë se tregova pjesa ma e fort e organizmit njeriut është zmalti. Zmalti është pjesa që e mbulon dhëmin, kjo porcelani që përshkëlqen. Ajo është për shkak prezencës përqindjes së male të pjesëve organike dhe jo organike, të cilët gjenden aty, është pjesë më e fortë se çdo pjesë e organizmit të cilët gjenden. Prandaj një brushë e tillë absolut nuk e dëmton atë pjesë të dhëmbëve, vetëm largon ushqimin, largon bakteret, largon çdo pjesë të cilën është e pakëndshme në kavitetin oral. Pastrimi i dhëmbëve është primare. Doktor, një metodë për mbajtur higjienën e gojës është edhe përdorimi i fillit dentar. Cila është këshilla juaj në lidhje me përdorimin e fillit dentar, peri dentar? Po zakonisht brusha nuk depërton çdo kundë për varet prej pacientit ose prej nxënës, si shembull, për marr, dikush i ka dhëmbë të dendur, aq dendur sa ti nuk mund me pa në mes hapësirës i dentale, nuk mund me depërtu kuzho aty, as pjesa e brushës të cilën bëhet pastrimi i dhëmbëve. Prandaj këtu fije, dikush i përdor, fije që për tuti pe, special, dental, edhe hen mes kavitetit dhëmve, deportan, ajo bën një pastrim, një higjien, të cilën nuk mund të largohet me metodet e brushës. Pa marë parasysh, ku deportoja, ajo nuk ndikon keq, besë e bën një largim të ushqimi që kam betë, pjesëve baktereve të cilët nuk janë të këndshme nëse qëndrojnë aty, sepse ato krijojnë masandej të lëshe mjaftueshme, të lëshe jo të mira, të cilët përcaktojnë infeksione, grumbullimi i ushqimit, krijimi i karieseve, krijimi i pjesës infeksionit, o ne i quajmë gingive, gingivite, infeksioni i mishit, dhëmve, e paraqet një shkaktar jashtëzakonisht jo të këndshëm, të cilën e shkakton kavitetin oral çdo njeri, çdo pacientit. Është e përcaktuar përdorimi i fillit dentar, për shembull te brusha e kishim për pastrimin e dhëmbëve me brushë e kishim pas çdo ushqimi, ndërsa vlen e njëjta gjë edhe për përdorimin e fillit dentar, apo ndoshta kjo mund të përdoret edhe më rrallë. Po këto mund me përdor ti pastrimi i dhëmbëve bëhet me brushë. Me atë fijen që përmendte, tash janë në formë harmonike, në formë violine, shumë është e lehtë me përdor. Ato mund me përdore edhe në basë pastrimit të ushqimit, ku e shëti që është e preferoshme. E shëni një pjesë të dhëmit ku kam nuk mundet me dëbërtu brusha, ato e përdore pa problem edhe nuk shakton kurfar pengese negative në atë pjesë ku e ndikon. Doktor, duhet kalim tani pak edhe të shëndeti oral të kë gratë që të zëna. Mund të na flisni pak në lidhe me shëndetin ose me kontrolet cilat bëjnë gjatë periudës e shtatë zanis për kontrolet në shërbimin e stomatologjisë. E mirë pikrisht për këtë pjesë, në shërbimin tonë stomatologjisë, po edhe
raportin e ginekologjisë, ekziston një hallg zinxhirore në aspektin profesional. Gratë shtatzona që paraqiten në ginekologji për kontrollime ginekologjike, ginekolog të cilën posedojnë specialistët për katës, i dedikojnë te na. Dhe më dhënë, gjatë shtatzanis obligative, gjdo shtatzane ka të bëhet dy kontrolime s'paku sistematike. Kontrolimi i parë përfshin prej mujit parë dhe në mujin e tretë shtatzanis. Aty e një kontrolimi i parë tek ne. Shqyqohet një kontrolim i kompletuar i shtatzanis, sepse gjatë kësaj periullë fillon deri te krijimi i organogjenezës frytit. Gjatë kësaj periullë kryot një qërregullim, mundë me thonë për shkak qërregullime hormonale, kryot ndikon shumë negativisht në pjesën e gingivës, ose një pjesë strukturore që vrehat. Prandaj, në atë periullë, në atë moshë, në atë tre mujorëshin e parë, është obligative që të bëhet një kontrolim sistematik i stomatologut. Periulla qëtër përfshin prej mujit 3 dhe në mujit e 6. Në gjatë të asajnë periulle, përshka vinë shtatë zonët e na? Vinë përshka gjengjës më lëcinën e posedojnë kavitetin oral. Gjatë të asajnë periulle, ne jopë në këshila. Duhet të mba gjithësi si i gjene orale e gojës. Me tretjet mjaftur. Ploj lojta. Mirë po proferimi më i mirë jonë edhe në bazë të asojnë edhe që është me qme më të lirë është qaj kamulicë, kamomili. Pa sheqer, është një dezinfektant shumë i mirë, shumë i sukseshëm për shkak prezencës vitaminës C, edhe ndikon jashtëzakonisht në mbajtjen e higjienës orale të gojës. Gjatë kësaj kohe, gjatë kësaj periullë tre mujore, prej mujit 3 dhe 6, jepet edhe motivimi, këshillat, shtatzanët, çka duhet ngrën, si duhet përdorën metodet e ndryshme, të lloj-llojta që kaviteti oral të jetë shumë i shëndetshëm, sepse përmes tij ndikon edhe në frytin e organizmit njeriu. Nëse kjo është obligative, të them, në programin ton shëndetësor, dy kontrollime sistematike duhen të bëhet, në këtë rast mirë është të bëhet edhe fluorizimi i gjengjës kavitetit të shtatzonës në dëzënë në gjinde. Po nuk është të tonë, ne këto e kemi obligative që të bëhet dyherë gjatë shtatzanis, apo nëse ka probleme të thimbjeve, të dhëmbe, probleme shëndetsore, stomatologjike, duhet të vinë edhe jashtë këtin kontrolimit sistematik. Sepse është për të mirën e shtatzonës, për të mirën e frytit, për të mirën e krejt. Në bazë shkencës, statistikët në cilën është të vërtetu, gjdo shtatzan, gjatë shtatzanisë vetë e humbë nga një dhëmbë. Nga një dhëmbë humbë. Pse krijohen deri te çrregullimet hormonale, më shumë ti shtatzanja kujdeset për frytin, më herët, po edhe tash, se sa për higjienën orale. Prandaj tash, me vendosimin edhe me organizimin e gjithë kësaj programit që kemi, ky program, ky zinxhir e quaj hardcore ginekologji stomatologji është të shku shumë mirë dhe ne jemi të kënaqur me dedikimin dhe cilën e bëjnë ata prej ginekologjisë tek ne. Kjo do të jetë e mirë se ardhur, do të jetë për të mirën e shtatzanës, për të mirën e frytit të shtatzanës. Një gjë e tillë mbas lindjes të shtatzanisë në llogaritmin lehon, gjdo lehon një vetë mbas lindjes tek ne, qoftë e punësuar në një organizat, do mëndonë se të ne kohë që bëjnë pagesa, kush bëjnë pages, kush nuk bëjnë pages, lehonet janë të lejuara mbas shtatzanis një vetë që të kenë shërbime stomatologjike falas. Kjo ka qenë në bas regulorës të shërbimi tonë, kjo shkon dhe është duke unë praktikuar dhe preferuar. Doktor, sa i përmbajnë këto tekni gratë shtatzëna kontroleve të regull, ta i përmbajnë të gjitha apo ka dhe prej atyre rasteve të cilat ndoshta nuk janë aqë të regull ta në lidhje me këto kontrole? Po, cekëm edhe më herët, kontrolimet sistematike
ose kontrollime të cilët bëhen në raportin e ginekologjisë, ato janë sojën të rregullta, ata e shohin. Po besoj një shtatë zone ka me qenë e rregull në kontrollime sistematike, kontrollime ginekologjike. Automat, do të thonë, në atë moment që shkohet bën një kontrollim ginekologjik, ginekologët e transferojnë tek ne. Muajin e parë deri në muajin e tretë të shtatzanisë. Llogaritë një kontrollim i mjaftueshëm gjatë kësaj periudhe që të bëhet një kontrollim sistematik i dhëmbëve. Edhe muajin e prej muajit 3 deri në 6. Unë e shoh që vin ka të interesume, domthonë primare është gruaja shtatzan të kontrollohet te ginekologu. Ginekologët e çojnë tek ne me karton adekuat që është rubrika e jon e caktuar që çka duhet punuar aty. Prandaj ka. Tash tregova një herë bisedum lidhje me domthonë vetësimin e popullatës, sepse një gjë e tillë është për të mirën e atyre, ku është shumë e shkurt që të vijë që të bëhet një kontrollim sistematik, edhe ka të rregullta, ato shka i shohim jo në gjengje më pashme. Doktor, në qovë se kemi raste të problemeve të dhëmbëve të grashtat, zëna qovë të prishet të dhëmbëve, kur ka nevoj për një intervenime, apo e që të dhëmbëve si procedot në këtë rast të bëhet ndonjë ndryhyrje gjatë të periudës e shtetëzanis? Po zakonisht gjatë shtetëzanis nuk është mirë të bëhet intervenime, për shkak, se s'mund ndole, mujnë e parë, tre mujtë e parë, nuk është mirë të intervenuat. Për shkak krijimit të organogjenezës. Një intervenim i vogël mund të ndikoje nga stresi, nga friga në cilën e posedon shtatzanja. Një çrregullim i frytit mos ende jetë me pasojë gjatë tan jetës. Ndoshta ka qenë shkaktari intervenimi i tyre që ka ndodhur, po në tre mujtë e parë nuk preferohet që të bëhet intervenime. Po si procedohet në këtë rast, nëse ka është me dhimbje apo me prishje? Nëse ka, zakonisht vinë plot, mirë që pecek, neve në vynë një pëlqimi gjinokologit. Për shemë, shtatzanja kontrolon gjinokologi, gjinokologët i shofin parametret e shtatzanis, tensioni, parametret e tyre dhe të cilin ata i kanë. Masë ndaj një pëlqimi tilë, me letër, me vullë, me dokument, indikohet puna që të bëhet në stomatologi, apo nuk indikohet. Do të masë ndaj primare na kemi mi andalë dhimëtën, ka metoda që janë dalin dhimbën, ka dhe metoda, i metodë, s'osh metodë, po është nxjerrja e dhëmbëve, që pacientja mos të ketë dhimbje. Ka rastet shumëta, edhe na me pëlqimin e ginekologëve këtu puni i bojmë pa kur farë problemi. Ka rastet që duhet kryet këtu, po nëse është një rast me pasojat që na parashojmë që mund me vetë, i dërgojmë në klinikët e qera, mirë po zakonisht 90% rasteve kryen këtu pa kur farë problemi. Nësa pas periudës së tre mujorshit të parë? Po, deri në tre mujorin e pas, kryohet organogjeneza, kryohen frytet, organet. Masa ndaj, pasojat janë shumë atë vogla. Edhe pse, gjdo herë, në basë përvojës që kemi basë në përklinika që kemi përnu gjatë specializimit, kemi pasë gjdo intervenim në zerje që e quna, intervenim është në zerje, të është gratë që të zone, një pëlqimi gjinekologit duhet të jetë gjithsesi në mënyrë që bashkëpunimi të jetë më i afërt dhe më profesional. Doktor, si e shihni ju cilësinë e shërbimeve shëndetësore këtu në komunën të Breshevës, duke përfshirë këtu edhe shërbimin privat po edhe shërbimin publik, sa janë cilësore shërbimet stomatologjike në komunën të Breshevës? Unë punoj në shtëpinë e shëndetit në shërbimin e stomatologjisë që 16 vite. Aty punohet. Punohen edhe punë kvalitative, forma e cilësi sa është në atë nivel, sa është edhe kuadri profesional, në atë mjetë sa i posedojmë dhe sa mund të arrinë. Une mund të them direkt, pasi që punojmë edhe aty, së mendojnë që në ambulanta private, apo ka dalime dhe shëndetësore publike, une thëmë ka punë kvalitative, ka punë që punohen me përkushtime, me ato aftësi tona të cilën i posedojmë dhe mjete përkatëse profesionale të cilën i gjindemi. Në shërbimin e stomatologjisë CK dhe më erat ka
karika stomatologjike, ka material stomatologjik, me mjete aqë sa posedojmë, po nuk kemi edhe keq, punohet. Punohet si cilë e ka lëmine caktume, në shëmbimin tonë, cirka preventiva është për femi, ortodoncia është për pjesë të ortodoncisë, kurse pjesa e konservatijës e qujmë për shërimin e dhëmve, edhe pjesa e ekstrakcionet e dhëmve të tënë përfshijet kuadrat caktume. Është nivel jo shumë profesional, mos tojmë se është shumë mos dalmi në atë formën që aty punojmë edhe mos dalmi, me mirë po në bas të aftësive tona të cilën i posedojmë, profesionale, edhe me mjetë përkatëse, i ja dalim se do kurdo që të kryet një shërbim i mirë, profesional, se shumica pacientëve janë të kënaqur me punën që bëjmë. Bët, atë sa ka mundësi, atë sa ka kushte, edhe atë sa ka profesionalizëm. Me nuk jemi në atë formën që mos tojmë në shpi shëndetit punohet jo më kvalitativ se shpi ordinancë private. Ekzistojnë forma caktume të cilën në shërbimin shëndetësor në shtëpinë e shëndetit nuk mund të kryet për shkak ambientit dhe gjendjes, kurse në ordinancë të tjera mund të kryet dikush mirë, po unë po flas për shërbimet që do bëjnë në shërbimin e stomatologjisë, jemi në atë formë të cilën e përcaktojmë. Doktor, cilat janë ato prioritetet ose mund të themi ndoshta edhe mangësitë të cilat ofrojnë tek shëndeti oral privat dhe tek ai shëndeti oral publik, tek privati dhe publiku, cilat mund të jenë prioritetet apo mangësitë ndërmjet këtyre dy shërbimeve? Po unë e ceka shërbimin për shembull protetikës në shtëpinë e shëndetit, punime fikse, ura, që i quim këtu, nuk bëhen, nuk janë bërë si amune në shpi shëndetit, për shkak mungesës teknikës dhe mos mbulimit të pjesës shëndetësore të asë ajo shka bëhet, ato punime nuk bëhen aty, por edhe vesh proteza, do pjesë mobile, kurse kuadra qera, për shembull shërbime qera që bëhet qoftë një shërim i dhëmbit, ose pjesa kirurgjisë, të cilën nuk mund të kryhet aty për shkak mos lejimit të asaj pjese, shërbime tjera kryhen, kurse në për ordinanca private që e ceke ti, ato janë, ai që e ka ordinancën private, jam mërmendja që mund me bo një pun të atil, e që nuk mund të bëhet në shtëpinë e shëndetit, ajo është pjesë dhe problemi tim. Mirë po, pjesa kualitative që përmendi cilësis, qka mund të afrohet aty e qka mund, nuk mund aty, ka shërbime, shëvull, largimi i pjesës gurëve të dhëmbe, që në i thojmë, mungesës aparaturës, po saqme për largimin e tyre, se për para i kam bojnë mënyrë manuele, mirë po ata shjo, aty nuk bojnë se është pjesë e vjetër, edhe pacientët i dedikohen në për kutë kanë dëshirë, në për ordinanca, ose mjekun e vetë privat ku e kanë, është normale dhe është dëshirë e tinë. Pjesët qera janë, ashtu si që janë, janë të mira, sepse edhe aty kryet një shërbim i përsosur dhe i mirë profesional, po edhe a që ku dedikohet ai, është dëshirë e ti dhe është mjeku i zgjedhur se në ne ka përcaktuar. Doktor, në shërbimin e stomatologjisë në Preshev ekziston edhe aparati rentgen. Po. Mund të na thoni pak se sa është funksional ky aparat dhe kur mund të vinë për vizita, ku mund të drejtohen qytetarët për të bërë këtë lloj kontrollimi, ekzaminimi? Po zakonisht miqë e ceke, rentgeni është një metodë ndihmëse për caktimin e diagnozës një dhëmbi. Çdo dhëmb qoftë për ekstrakcion, qoftë për mbushje, duhet të bëhet fotografimi i tij. Primare është. Po tek ne është hajde, a di ç'është është për shkak sepse një fotografi e filmit të ne kushton në shpinë e shëndetit 300 dinar mbi moshën 18 vjeçare. Kto e ka provu Këshilli Drejtues i Ambullantës vitin 2014 dhe prej atyre qëndron me atë çmim. Shërbimi i stomatologjisë, domethënë përcaktimi i rentgenit ose fotografimi i dhëmbëve bëhet çdo ditë ditë pune prej orës 12 deri në ora 13. Domethënë një orë në ditë e kemi ja kemi caktuar kësaj lëmie që të na shërbejë neve. Ja zakonisht mirë të na lehtësoje për me caktuar një diagnozë
më të sakt dhe që na mundëson që të bënojmë një punë më kvalitative. Prandaj, çdo pacient, shumica e din, po ata që nuk e din, çdo ditë ditëpune bëhet fotografimi i dhëmbëve retroalveolar. Ne e quajmë fotografi i vogël, se ka edhe ortopantimogram, por retroalveolari është i mjaftueshëm për me caktuar një diagnozë një dhëmbi, sepse ai film i përfshin 2-3 dhëmb, i fotografon, edhe zakonisht ne e shohim ato, vijnë aty në ora 12, të vijnë ata nëse nuk e din, bëhet fotografimi mbi moshën 18 vjeçare. Ekziston një participim ndër moshën 18 vjeçare, janë të larguar për pagesë. Fotografia është në shërbimin e stomatologjisë, është rentgenologu të cilën e bën ato, dhe ne jemi të kënaqur me punën të cilën e bëjmë me incizimin e fotografive, dhe sado pak pacienti mos të mbledhë rrugëve të shkojnë të bëhet një incizim privat apo digun tjetër, sepse aty për aty kryet mrenda 5 minutëve maksimum, hajde 10, kryet incizimi dhëmve, drejtohet te mjeku, mjeku e lexon dhe vazhdon punën, qoftë për shërimin e dhëmve, qoftë për ekstraksionin e dhëmve. Një metodë e tillë disa vite më radh nuk ishte pas ekzistuar, mirë po 5-6 vitet e fundit ekziston incizimi i dhëmve dhe na ka lecu punën, sado neve, po edhe më shumë pacienteve për hir që mos maltratohen, të shkohet të bëhet një fotografi prap të kthehet aty. Një gjë e tillë ekziston dhe do të jetë. Ai faleminderit doktor. Doktor, kam edhe një pyetje të fundit, cilat të i parashikoni ju si sfida të shëndetit oral, qoftë këto tek në komunë të Breshevës apo edhe më tej, duke u bazuar këto edhe në shërbimin apo edhe si çështje vetë si temë që është shëndeti oral, cilat janë mund të jenë ato sfida ndoshta në të ardhmen? Po shëndeti oral, shëndeti i organizmit njeriu varet prej shëndetit oral. Nëse ki shëndetin oral të shëndosh, do ta kesh edhe një trup shëndosh. Unë kisha preferu që të konsumojnë ushqime të freskta, ushqime kalorike, pemë, perime, djathë, ushqime që mbajnë karbohidrate, të jenë të shëndetshmi në mënyrë që kavitetet orale të jetë më i suksesshëm, më higjienik. Higjiena orale të mëdha gjithsesi, pa marrë parasysh metodave të ndryshme, ose kosteve më cilën është kushtojnë ato, tregova një post, është me kostot e përballoshme për secilin, edhe një brush. Edhe të bëhet higjiena orale, të avancohet, lexohet. Tash ka dalë përmes mjeteve elektronike metodat ndryshme si duhet mbajtë higjiena orale e gojës. Të vizitohet stomatologu, të vizitohet edhe ato jo vesh kur ka nevojë, sepse çdo herë vin nëse vesh paraqitet një dhimbje e madhe, paraqitet që është ndoshta edhe vonë për intervenimet sukseshme tona, që të jetë një rikapitulim i gjithë të këqijave, që të anulohen ato vese të cilën kanë qenë të mërhershme, në mënyrë që kaviteti oral i gojës të jetë më i shëndosh, dhëmbët të ruhen, të pastrohen, të shërohen, në mënyrë që pasojat e ndarme të organizmit të jenë më të pakta, sepse nëse një pacient ose një person nuk ka dhëmbë mjaftueshme për blurje në ushqimit, pasojat e tij i vren vetaj, çdo kush i vren, vetë vren, sepse një blurje jo adekuate ushqimit shkakton mundi në organizëm, shkakton pasoja të ndryshme saqë janë jo të mira për personin e fjalë. Doktor, jeni ne jemi edhe në fund të emisionit. Keni ndonjë gjë për të shtuar për fund, qoftë do një këshilo se diska tjetër që nuk e kemi cikur dhe që dëshironi të përmendni? Po stomatologia, ose stomatologia në përgjësi është një lëmi e gjonë, se në përfshin reportet ndryshme ose dekt ndryshme, përëndaj unë i kisha lut gjithë pacientët ose gjithë populatën, mos të kursejnë, mos të vinë në shëmbime tona, në ambulantën e stomatologjisë ose në shëmbime në shëndetit. Mos të kursejnë kohën, sepse ka mjetë, ka metodat të cilën mund të lërgohen të shpeshta dhe të shëndosha, të vinë, të në konsumë, mos të kursejnë,
që të bëhet një shërbim më kualitativ, më i mirë, sepse është në të mirë të vetë pacientit edhe vetë populatës. Doktor, unë falenderoj që ishit sonte me mua. Faleminderit edhe për juve. Kjo ishte një, sa do kurdo një për një rrumbullaksim i gjithë kavitetit oral, edhe pse kjo është e pakt, mirë po se do kurdo pak një rrumbullaksim që të jetë e kapshme për gjithë banorët e Luginës tonë, që të jetë më e thjesht, më e mirë që ata të kuptohet edhe më mirë. Më faleminderit dhe ishte kënaqësi që isha në televizionin Aldi. Të nderuar shikues, pra kaq kishim përgatitur personte për këtë emision shëndetësor në të cilin biseduam për shëndetin oral dhe ku i ftuar ishte doktor Latif Hafëzi, i cili është mjek në shërbimin e stomatologjisë në shtëpinë e shëndetit në Preshev. Shikues të nderuar, ju mos vazhdoni të na ndiqni në radio televizionin Aldi dhe deri në takimin e radhës së natën e mirë dhe miru pafshim.